Skënderbeu do të luajë të njëjtën në orën 21:05 ndeshjen e radhës të Europa Ligës përballë Partizanit të Beogradit. Për trajnerin Ilir Daja, ndeshja ka një koeficient të lartë vështirësie, por Skënderbeu do të kërkojë fitoren me synimin për të kaluar grupin. Në konferencën për shtyp para ndeshjes, numri 1 i Pankinës Korçare theksoi se ekipi është i plot dhe është gati për këtë takim, ndërsa do të hyjë me përqendrimin maksimal për të bërë më të mirën, edhe pse shkalla e vështirësisë është mjaft e lartë. Sigurisht që ka koeficient vështirësie, sepse të tre ekipet që kemi rival në grup janë ekipe që kanë autoritet në dhe traditë në Kupat e Europës. Besoj që ne do luajmë shanset tona dhe do futemi për ta fituar ndeshjen, por duhet jemi shumë kujdesshëm sepse kundërshtari ka individ që në çdo moment mund të dukodasin, sidomos me një nga armët më të forta që kanë me kundërsulmin e shpejtë. Nesër do të futemi jo vetëm me ato që do startojnë në 11-ën e parë, por do të jemi gjithë grup sepse një ndeshje me koeficient të tillë vështirësie me një ekip të fortë përballohet nga gjithë ekipi, pra edhe ato që janë bankin. Jemi disi më mirë tani sepse në çdo moment mund ndërhyjmë duke mos ndryshuar lojtarët pozicionet e tyre natyrale. Kështu që jemi të gatshëm për përballjen nesër me Partizanin Beograd. Nga ana tjetër, Daja, pavarësisht gjithçkaje, kërkon që ekipi i tij të jetë i përqendruar vetëm tek objektivi i tre pikëve, i cili do të ishte një hap i madh drejt kalimit të grupit. Do të thoja që është një hap goxha i rëndësishëm, pavarësisht se më mbrapa janë plot tre përballje të tjera, ku dy nga cilat i kemi në transfert, por që është një hap i rëndësishëm për të pretenduar kalimin e grupit nëse do shkojmë drejt fitores në ndeshjen e nesërme. Skënderbeu do të luajë në Elbasan Arena në orën 21:05 ndeshjen e tretë në grup përball Partizanit të Beogradit. Takim ky që do të transmetohet live për të gjithë sportdarësit në Radio Televizionin Shqiptar dhe Televizionin Korça.